Morning. Morning. Përmëngjesi. Tash kur po rina këtu në izolim, po flajmë shumë më gjatë. Le që do të më rritë ora dhe kaja shumë, po do po rritë dhe mami. Okej, okay, tash po zbresim poshtë edhe shkojmë me marru në qasë. Okej, këto ditë, ka dy herë në ditë gatuim. Momentale është në duku po kaqe. Dhe përberë shumë e mirë. E këm pas një lëndim në dorë, në kuzhinë. Po, edhe me një dorë, jemi bu profi. Në puna, se të arapu në gjyra. Është po fantastike në gjyra. Okej, të po e lojnë veç pak që është me ardhë brumi, në ndërku. Hajde po këshyrim. Gjëllës ja kemi shtyru perimet, brokoli, lili walker, karot, në tja dhe spanaq që kemi qitë. Në tash është koha për me shti në furën. Në ndërku, bota dhe kokoqa. Hajde shqicim dhe kokoqa në furë. Go.
Jo, bash për gjitha, po përthuaj se të qëtë. Edhe, po ju do këtë si për pesë, sepse i do e lokumat krejt. Edhe Astra, edhe Tara, edhe Kaja. Qëta? Edhe mami. Buj! O, sa buj, kërë ke buj? Astra. Kështu që pohojmë pak si shumë brumë, këtu dit. Mirë, po... Po kemi qatë me marë këtë periud me gjithë diqka pozitive dhe me marë si pushim, jo si dënim. Për ndryshë edhe pse pohajmë brumë pak ma shumë, na nuk përdorim bëjmet, shtu që është gati e pa mundur me shtu pesh. Dhe kjo është një përfarësi. Këta lukuma për shumë janë të bom pa ve, pa kës, pa qëmsht. Kam veç qëmsht kokosi, pa kuj, soda bikarbona pak, mil, edhe pak të cipë. Edhe si që po e shenjë? Që? Po bohen shumë mirë. Kryhen, bohen, te për të lezetëshëm. Një po edhe të shëshëm mu hangër. Me mi porosit 4 kifle. Edhe një dardë. Edhe një dardë. Edhe një buronicë. A me do dardë. Ka ja përdo në dardë. Buronicën me vetja, po? Buronicën me vetja, keni akullore? Po. Ka bën edhe një akullore? A i pojnë akullore të mira qëto? A dhe të dardhën duhet me marë. A dhe dardhën? Akullore. Bukatore. Bukor. Okej, që vetëm të shtin kise? Nga vëq të kajes? Nga vëq të kajes? Ashtë e mungë s'me shtetë. Marrine. Faleminderit. Ato që buronica e do ardhën kja haru kësa i vajzës një jam. A e ka mbrana këqëre? Po. Nuk e ka. Mere dhe një pishpik. Që buronica që akuloria. Faleminderit. O, sa e mirë akuloria. Sa duhet? 4. Ka në i pare që të se zdi ku me qëtë pare one. Kuj kemi pare? Kaja, kaja. Ha, sa duhet? 4 sekonda më bërë. 3. Ok. Qa? Pa guje. Duhet 10 euro. Ok. Ok, qa? Falemi nere. 10. Maria dhe vujt. Thanks. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Kalofshit mirë. Ta shku përshkojmë na me këtu ushqime?
restaurant. Në restaurant? Po. Okej, okay, mu po më do këtë që kësë trek. Mirë, që ka ki muar tja aty me hangë? Që më dole lekpur. Dole lekpur? Qa po shkojnë? Mirë dita, a bën të lutna me ma jetë një kilogram dardha? A da që ta? A bën një kilogram dardha? Që? Jo, një kilogram, jo një dardhë. Po! E sa kushtojnë këto? Këto të kushe jetë me hangë angës. E sa kushtojnë? Jetë mira. Po sa kushtojnë? Kështë të një elë. Faleminderit. A keni limona bre, se sun po gjej limona? Ha? Pas ka limona. Në kam qeka të gjogja. Të gjogja i ka... Që po mi bëm pund? Dhe izolimi e ka të mirën në vetë. Që po bëdë mëme? Fërë i tisha, ti kom dherë krejtë dhe i kom fërë i prejtë. Ljumë po përshëta. Që mamë që të jashtë që të i përra? Krejtë i kom dherë dhe i kipa lua. A jeti ma i mira më bota qka? Të dua, qërë më rëso mirë i ka falu të isha qiki. Nëse erdo të modeli shpjave, keme... Bashkë me interesume për një shpjave do më bu. Me nëgjesë, me hangë, jam qëmë të mira. Do me po? Po, do me po. Në kesa? Haj. A të... Ju ka jam. Qka ka këtu, a bënë me ma prezentu kjo zonja pak më e madhe, se ti? Faleminderit shumë. A bën me ditë këto janë modelet shtëpiave, a? Ma. A janë modelet shtëpiave? Po, modelet shtëpiave. A më në shumë i prezentojnë? Që, në fillim hajde në këto. Po. Po. Kjo është dhoma e kësoj vajzës këto. Po, e kësoj vajzës. Shtratit e pihi. Këtu shkojmë. Edhe është kuzhina, edhe këtu propa është trezaria. Kjo është e pihu, kjo parketi, kjo është doma fjetis e prëndeve. Qëtu banja? Kjo është salone. E kjo tjetra? Kjo është vetëm kjo. Kjo është vendi lullave, trampolin. E kjo? We go to Arisen. Vetëm një model i një salon. Wow, sa bukur. Ti vetë këtë dizajnu, ha? Edhe i këtë realizu. Po. Okej, tash është bu ora 10, se porim pak ma gjatë. Këtu. Ale, gjithë ditë. Tash është koha për gjumë. Me këtë me lëtë ka. Nesër, kismet, edhe... kushe dhe dhe sa ditë tjera, paka shumë dhe t'i kemi ditë deja vu, po me rëndësi është me qenë shnash, me nejtë të shpe, me mbrojt njën i tjetrin, familjen, edhe zgjeth me shpëtu botën duke që ndru në shtëpi këtë ditë. Ju dua, natën e mirë! Natën e mirë! Natën e mirë! Tara, natën e mirë! Natën e mirë! Mua! Ju dua! Mua! Mua! Mua!